Zonjat e zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në 360 gradë. Vizitën treditore në Hong Kong, kryeministri Edi Rama ka nisur me forumin ekonomik në të cilin ka theksuar se Shqipëria është një vend me potenciale të mëdha dhe gatshme për të mirëpritur investitorët nga Kina si dhe Hong Kongu. Vizitën treditore në Hong Kong, kryeministri Edi Rama e nisi me forumin ekonomik në të cilin theksoi se Shqipëria është një vend me potenciale të mëdha dhe gatshme të mirëpres investimet nga Kina dhe Hong Kongu. Qeveria shqiptare, tha kreu i qeverisë, është angazhuar që të riformojë modelin e zhvillimit ekonomik bazuar drejt burimeve të vërteta të zhvillimit. Të investosh në Shqipëri nuk do të thotë thjesht të investosh në Shqipëri, por të investosh në një treg shumë më të gjerë dhe të kesh potenciale më të mëdha zgjerimi në një zonë që përfshin gjithë Ballkanin Perëndimor. Deri para pak vitesh ishte e pamundur ta imagjinoje këtë zonë si një treg të përbashkët, por sot ajo është në fakt një treg i përbashkët. Për sa i përket taksave dhe kostos së punës, ne jemi në një pozicion shumë të favorshëm, por veçanërisht kosto e punës tek ne deri tani është shumë e ulët. Dua gjithashtu të ndaj me ju edhe një shifër shumë inkurajuese rritje. Kthyem drejt një trendi sistematik rritje. Vjet arritëm 2.1%, në fund të vitit synojmë të arrijmë 2.7 deri në 3%, që sigurisht nuk është mjaftueshëm për ekonominë tonë, por është shumë më inkurajuese nëse e shohim si pjesë të një trendi ose si pjesë të një projeksioni që mendohet se do të konsolidohet në vitet e ardhshme. Një ndër sektorët më fitimprush në Shqipëri dhe ku hapësira për investime janë të mëdha është turizmi, ka thënë kryeministri Rama. Qëllimi kryesor i yni është që ta bëjmë Shqipërinë shumë tërheqëse edhe për vizitorët nga Kina, për të krijuar një treg turistik për vizitorët nga ky vend. Jam i sigurt që njerëzit që janë pjesë e kësaj industrie dhe që kanë investuar jashtë shtetit, do shikonin Shqipërinë si shumë tërheqëse nga kjo pikpamje, dhe investimet do ishin shumë me leverdi për vitet që do të vinë, sepse ato do të krijojnë padyshim mundësi shumë të rëndësishme për pushuesit nga Kina dhe Hong Kongu. Në këtë forum, morën pjesë rreth 100 sipërmarrës nga Hong Kongu dhe Kina, të interesuar për të investuar në Shqipëri dhe për të rritur shkëmbimin me vendin tonë. Gjatë qëndrimit në Hong Kong, kryeministri Rama do të takohet edhe me guvernatorin Leng Chun-Yang.